Banorët e fshatit Brovin në komunën e Gjakovës me vet iniciativë kanë restauruar xhamin e vjetër mbi 250 vjeçare që ishte në rrezik të shembet, duke vështirësuar kështu edhe aktivitetet fetare në këtë xhami. Xhamia që shtrihet në zonën e Rekës së Keqe në Gjakovë përmban në vete traditën fetare në këtë zonë, por edhe të kombëtare, duke shërbyer në forma të shumta gjatë kohëve të ndryshme. Visar Koshi, krye imam i Këshillit të Bashkisë Islame të Kosovës në Gjakovë, çmon lart rëndësinë që kjo xhami ka pasur ndër vite, duke mos harruar edhe personalitetet e rëndësishme që kanë dalë nga kjo xhami. Kjo xhami daton qysh në vitin 1766 dhe është ndërtuar qysh në atë kohë në pozicionin të cilën e ka dhe sot. Mirë po, gjatë historisë së saj është restauruar disa herë. Kuptohet me iniciativa të ndryshme, por kryesisht me ndihmat të cilët kanë ardhur nga bamirësit dhe vullnetmirët e sidomos besimtarët e kësaj treve. Vlen të përmendet edhe restaurimi i fundit, i cili është bërë në vitin 2020 nga banorët e këtij vendi, e sidomos edhe nga ndihmat të cilët kanë ardhur edhe nga donatorët e ndryshëm. Rëndësia është e jashtëzakonshme sepse xhamia luan një rol, nuk është vetëm një objekt kulti apo shërbimi fetar. Por këtu edhe njerëzit janë afru, kanë bajt takime, mbledhje, besa dhe janë pajtu njerëzit në të, edhe mes të përmendim edhe korat më të vjetra, kur njerëzit edhe kanë bërë mësim besim, që themi një mësime të ndryshme këtu, dhe xhamia gjithmonë ka qenë dyrë hapur për çdo iniciativë të mirë dhe organizim që ka pas komuniteti në fjalë, e në veçanti besimtarët të cilët ishin prezent këtu. Krye imami, restaurimin e kësaj xhamie e quan teje të rëndësishëm, për funksionimin e mbetutjeshëm të kësaj xhamie. Renovimi i fundit i kësaj xhamie ka qenë jashtëzakonshëm, do të thotë ka qenë nevojë e imediate, sepse ishte një rrezik që edhe të shembej, për shkak të kushteve klimatike, për shkak të materialit i cili ishte pak i dobët në restaurimin e parafundit, kështu që banorët, e në veçanti prisit e këtij vendi, janë organizuar dhe kanë bo këtë iniciativë dhe këtë hap shumë të mirë, jo vetëm për vendin, po për të gjithë ne që ta kemi një objekt të tillë fetar që të shërbejë jo vetëm komunitetit, po çdo vizitor i cili vjen në këtë anë të Rekës së Keqe. Kryetari i fshatit, Tahir Aslani, thot se gjendja në të cilën ishte xhamia e fshatit përbën të rrezik serioz që ajo të shembet. Andaj thot se i gjithë fshati ishte angazhuar në restaurimin e kësaj xhamie. Xhamia kohëve të fundit pat morë një domëlim shumë të madh, sidomos nga lagështia që u paraqet kë asaj. Në çdo takim, në çdo ndaj, në çdo kund që besojmë me gjithë banorët ishte biseda se çka duhet bëjmë për xhamin dhe çush duhet të fillojmë. Viti 2020 ishte pranverë zëshme, edhe as më shumë që thirrën për investime të tilla. Por me mbështetjen e shumë qytetarëve, shumë njerëzve këtu, banorëve që ishim dhe me përkrahjen e tyre, do thotë morëm si iniciativë dhe morëm guximin që të hinim në një investim të tillë, i cili për neve ishte jetik. Ai thotë se banorët e këtij fshati në vitet e fundit kanë ndërmarrë disa iniciativa për rregullimin e fshatit, por që iniciativa për restaurimin e kësaj xhamie ka qenë unike për vetë rolin që kjo objekt ka pasur ndër vite. Ne, si banor, kemi filluar që 2-3 vite në shumë iniciativa. Por, nuk mund është me kalu dhe të aprofundosh infrastrukturën e gjithë dhe xhamia të mbetet ashtu. Xhamia ka jetu ndër tani edhe shekuj, duke u kujdesur banorët për ta. Kanë bërë investime të kopaskoshme. Si pas nevoje, do më thonë, njerëzit kanë jetu dhe në gjene ma primitive dhe kanë da një pjesë të torna të tyne për ta rregulluar xhamin. Dhe tani, do të thotë, po ti kishe parë pamjet, se si ka qenë xhamia, para qershorit të vitit kalun, nuk kishe mujtë ta besosh. Xhamia e fshatit në Brovin, gjatë viteve të fundit është restauruar disa herë, por dëmin më të madh e kishte gjatë luftës së fundit, në vitet 1999, ku minarja dhe një pjesë e madhe e xhamis ishin demoluar. Në vitin 2001, kjo xhami ishte restauruar, por që pas 20 viteve,
kjo xhami është restauruar përsëri.